E përditshmja gjermane Bild vjen sot me një shkrim ekskluziv që e shoqëron me regjistrime audio që tregojnë sipas saj se si blihet vota në Shqipëri. Pikërisht në titullin Si mafia manipulon zgjedhjet në Shqipëri, Bild sjell regjistrimet e bisedave të kryera nga hetues shqiptar që tregojnë se cilat klane të mafias kanë bler vota për partinë e kryeministrit Edi Rama. Në një prej këtyre bisedave dëgjohet sipas Bild mafiozja Strita Vdylaj, që për hetuesit kryeson një band që merret me trafik ndërkombëtar droge, ndërsa flet me drejtorin e ujësjellësit në Durrës. Me ta se lisën që ke aty punoj se dhe kundra që mundi kështë për dësë aty një një ati ke punë. Në regjistrimin tjetër, Astrita Vdylaj bisedon me kryetarin e bashkisë së Shijakut, të cilin e thërret në një takim me kryetarin e bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako. Si Gjush, Liri, Laj Liri dhe ju, të fimi kafe nesër. Në regjistrimin tjetër, është Sërisha Vdylaj që bisedon me Arjan Ndraxhin, vëllain e deputetit socialist të Shijakut Ilir Ndraxhi, para se ky i fundit të zgjedhej në parlament. Ndërsa në një tjetër regjistrim, Vdylaj bisedon me kryetarin e Partisë Socialiste të Shijakut Elton Arbana, me të cilin përdor tone të ashpra. Po ashtu Bild sjell edhe telefonatën mes Vdylajt dhe kryetarit të Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako. Jo. Alla, vi grazet, u po iki tani për në ishëm të ata të quna dhe të ndalë. Ja pra të shikët të të valemi që më vëndë, jam këtu me quna dhëmë. A duhet lejuar kjo vënd të antarsohet në BE, pyet Bild. Shqipëria do, Brukseli nuk trazohet shumë, dhe Gjermania shpreh mbështetje për negociatat e antarësimit duke folur për progres në demokratizimin e tij, por në fakt, thekson Bild, vendi po zhytet në kaos, është në një udhkryq mes demokracisë dhe Republikës së Mafias.